Kadastra e Durrësit është futur në një proces të thellë pastrimi pas një sër problematikash e skandalesh. Kreu i Agjencisë Kadastrës Shqiptare Artan Lame tha se ky institucion po përballet me shumë probleme dhe tashmë ka nisur ristrukturimi ndërsa dokumentat janë transferuar në Tiranë. Ka probleme Durrësi. Faza e parë ishte postimi nga Tirana, nga Durrësi në Rinas për ta nxjerrë nga presioni i lloj-lloj faktorëve që ndodhin atje. Faza e dytë është pastrimi i brendshëm institucionit që po ndodh. Si të gjitha drejtoritë e ish ZRPP-s, që tani po harohet, po nuk duhet harojmë asnjëherë se çfarë ishte, në zonat e ndjeshme bregdetare. Pra, kishte probleme pa fund, besoj se i mbajmë mend historitë e Vlorës, kishte probleme dhe vazhdon të ketë Saranda. Gjatë këtij viti, Kadastra Shqiptare ka nisur digitalizimin e arkivave. Sipas Lames, bëhet fjalë për një arkiv me rreth 50 milion dokumenta që do t'i nënshtrohen këtij procesi delikat. Kemi të gjithë sportelet e kadastrës që vazhdojnë shërbimet në qytetarët dhe në qoftë se procesi i digitalizimit do t'i ngarkojë po këtyre, do të kishte të bënte me uljen e shërbimeve ndaj qytetarëve. Për këtë arsye, qeveria e miratoi që ky projekt jeti shkëputur nga shërbimet në qytetarët për të mos e penguar atë. Për të mbështetur digitalizimin e dokumentave të pasurive të paluajtshme, qeveria ka miratuar ngritjen e qendrës së kadastrës digjitale. Kjo qendër do të punësojë një trup punojësish të rinj prej rreth 230 personash. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.